Një ngjarje e rëndë ronditi mbrëmjes së mërkurës qytetin bregdetar të Durrësit, ku një 51 vjeçar u gjeti vrarë në apartamentin e familjes së tij. Viktima është identifikuar si Valbon Beqiraj, i cili sipas burimeve policore nuk rezulton të ketë pasur precedent penal. Trupi i pajet u zbulua nga nipi i tij, i cili larmëroi menjëherë autoritetet. Hetuesit e kanë cilësuar rastin si një vrasje të dyshuar me thik, pasi ekspertiza paraprake mjeko-ligjore ka konstatuar plagë të shkaktuara nga mjeti prerës. Burime nga grupi hetimor kanë bërë me dije se skena e kripit sugjeron një përleshje mes viktimës dhe autorit, i cili më pas ka arritur të shkaktojë plagë fatale. Për të hedhur dritë mbi ngjarjen, policia ka sekuestruar pamje nga kamerat e sigurisë në zonë dhe po kryen marrje dëshmish nga të afërm e fqinjtë të viktimës. Ndërkohë, një grup i posaçëm hetimor po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit ose autorëve të dyshuar. Në një njoftim zyrtar, policia e shtetit konfirmoi se ishte ora 19:30 e 24 shtatorit, kur u raportua për trupin e pajet të 51 vjeçarit në banesën e tij. Nga ekspertiza paraprake ka rezultuar se në trupin e viktimës kishte shenja dhune dhe plagë me mjet prerës, të cilat dyshohet se shkaktuan vdekjen. Ndërkohë vijojnë hetimet për zbarrjen dhe dokumentimin e plotë të ngjarjes, theksohet në komunikatën e policisë. Ngjarja ka shkaktuar tronditje tek komuniteti lokal, pasi viktima njeh si person i qetë dhe pa probleme me drejtësinë. Aktualisht hetimet janë në fazën intensive dhe autoritetet pritet të japin më shumë detaje në orët në vijim.